Nga dita e djeshme që ishte një prillik ka nisur aplikimi subjekteve të vogla me qarkullim deri në 14 milion lek për të përfituar pagën minimale apo të ashtu quajturun pagë të luftës. Kur thua pagë lufte edhe pagë minimale që është e njëjta gjë, duket sikur kanë ndryshim të madh në fakt, vetëm për efekt terminologjie. Në total është deklaruar zyrtarisht se përfitojnë 60,000 të punësuar ose të vetë punësuar nga 176,000 që janë gjithsej ose rreth 34% e të punësuarve në subjektet e vogla. Individet e punësuar që rezultojnë me që janë në më shumë se një listë pages, përfitojnë sindim financiare vetëm një pagë minimale. Ndërkohë që nuk përfitojnë as personat që zhvillojnë aktivitet në informalitet. Në Zez, ju e dini. Paketa e parë ndihmës financiare pritet pasuret nga një e dytë. Ndërkohë që si ekonomistët, ashtu edhe bota e biznesit ka shumë vërejtje për qasjen e format me të cilat është zgjedhur që të përballohet kriza shkaktuar nga koronavirusi. Ne të gjithë të çështje që është me interes edhe është goxha delikate, pra shikoj sa flasim për pagë, e diskutojmë me ekspertën ekonomist, mjekun e programit, kësa herë diskutojmë për herë të parë në kështu në larkësi nëpërmjet Skype-it me Fatos Çoçolin. Mirëmëngjes Fatos. Të vjen pak ndërprer, po turova mirëmëngjes fillimisht derisa të përpiqemi të rregullojmë këtë çështje e audios. Vi bashkuar tani, jo ndërprer? Me ty jam në rregull kur flas, por speakerin që po dëgjoj deri tani më vjen pak ndërprer. Prandaj jam i njëjti. Jam i njëjti si ndërprer ashtu i bashkuar, po çon si ka. Fatos, mirëmëngjes dhe faleminderit që je në program nëpërmjet Skype-it. Edhe flasim fillimisht për ata që do të marrin 26,000 lek nga shteti. Është reale, realiste procedura që të aplikohet online, ndërkohë që mund të ketë shumë biznesmen të vegjël, Fatos, që mund mos kenë as çatim mbi kokë duke konsideruar tërmetin e 26 nëntorit. E drejtë si pyetje, reale nuk është, në kuptimin që nevojat janë për shumë të tepër, por qeveria ka bërë të qartë që është një pagesë lufte. Në kuptimin që në luftë, edhe shumë veta dhe thonë që është realisht lufta e tretë botërore. Në luftë jo të gjithë mund të arrinë të marrin atë pjesë që shteti ja ka taksuar. E shumë të drejtë kur fletë për ata që punojnë në të zezë, sepse praktikisht edhe ata që në bizneset e vogla, e përmande dhe shifrat, edhe sasin e parave që bëjnë në një kohë normale, zakonisht për të shmangur detyrimeve të sigurimeve shoqërore dhe atyre shëndetësore, regjistrohet vetëm një, kërkues familjari, është një biznesi të vogël, por që e ka biznesin e ti mbi baza familjare, ka të punësuar ndoshta edhe të shoqen ose djalin apo vajzën. Në këtë kuptim, ata në rast se janë të regjistruar me zero kontribute, sërish futen në skemë. Nuk është më 260,000 lekë tjetër që je përmendë. Qeveria ka ndjerë që mundet që këto kufizime të heqin më shpejt se sa mendojnë në një skenar më negativ, pra nuk do të zgjatin ndoshta deri në maj. Në këtë kuptim ka menduar që para ka mjaftueshëm që ta japi për këtë periudhë lufte edhe dyfishin. Prandaj edhe e fundit fare ishte e djeshme e padijshme që është dyfishuar kjo pagesë e luftës, paga e luftës. Por shumë të tjerë që janë në të zezë, realisht, shqetësimi që ndronë që nuk do të përfitojnë. Dhe mendojnë se duhet bërë përpjeket maksimale, sepse ata që punojnë në të zezë, ose të papunët, mund të mos kenë kohë mjaftueshëm që të regjistrojnë, dhe ende nuk janë të qarta shumë procedurat për ta. Janë qarta për ata që figurojnë në regjistrat e shtetit, po jo për ta. Fatos, mirë mëngjes edhe nga unë. Mirë mëngjesi. Ndërkohë, një të punësuari apo një të vetë punësuari që detyrohet të paguajë edhe detyrimet që ka ndaj shtetit, ai mjaftojnë 260,000 lekë? Jo, sigurisht jo. 260,000 lekë është një pagesë mbijetese, thonë mjaftojnë për bukën. Kemi patur raste kur edhe shumë të moshuar që janë dhe krye familjar kanë patur shqetësime, diku i kanë kapur, po jo të gjithë për fat keq që ndihmat që jepen që shpërndahen në nivel të bashkive apo edhe të ministrive qendrore, por mendoj se është e pamjaftueshme, është thjesht një pagesë lufte mbijetese. Në këtë kuptim, për ata që mund të kenë nevojë për rilaçe, duhet se zbën që të kalojnë këtë shifër, pra 260,000 lekë, edhe pse qeveria tani thotë që do të paguajë 200, të dimë një herë që masi kaloi. Domethënë gjithë ata që ishin në nevojë i zbrazën xhepat. Janë praktikisht pa para tani në ditët e para të këtij. Dhe ideja e pagesës është për prillin. Të kuptim
është mirë që ata që s'kan realisht më çfarë të mund të bajnë frymën gjallë, është mirë që të ndihmojnë të parët. Do ta shikojmë Juve si media qendrore e ndjekur nga shqiptarët, por edhe të tjerët, jam i pyetur që do të shikoni me intensi sepse mund të ketë shumë raste që nuk do të trajtohen. Siç përgjithsisht ndodh edhe sa herë që ka qenë situata të tilla, ka patur edhe momente ndonjëherë edhe të pa vullnetshme, por edhe të vullnetshme që nuk janë shlyer dot detyrimet. Po ndërkohë, tatimet kanë bërë të ditur se pas verifikimit brenda 10 ditëve të muajit pasardhës, të dhënave të dërguara nga aplikuesit që do të kenë nevojën dhe do të kërkojnë nga drejtoria rajonale tatimore ku subjektet janë të regjistruar, lista për mbledhje me të dhënat e individëve përfitues të ndihmës financiare paraqitet pikërisht nga kjo drejtori, pranë drejtorisë së përgjithshme të thesarit, e cila kryen pagesat për individët përfitues, ndërkohë që njerëzit në shtëpi kanë nevojë për lek tani, kanë nevojë për lek sot, urgjent. Janë të mbyllur, janë të izoluar dhe duhet ushqehen. Cilën periudhë duhet të mbuloj sipas jush kjo pagesë? Mendoj po, shumë e drejtë si pyetje, mendoj që të parët të duhet realisht ndihmuar janë ata që s'kan mundësi të dalin nga shtëpia dhe të hapin një numër llogarie. Janë shumë të tillë, domos ata që janë krye familjar, domethënë në një moshë pa qenë edhe pensionist dhe gjëja e parë që duhet bërë është që vetë tatimet në bashkëpunim ndoshta edhe me pushtetin vendor të mund të identifikojnë këta njerëz që e kanë të pamundur të marrin këtë pagesë. Do të kualifikohen praktikisht, sepse që të kualifikohesh duhet të aplikosh dhe duhet të kesh edhe bërë gjithë procedura. Tatimet nuk të paguajnë pa kalimin e pagesës në bank. Duhet gjetur një mënyrë. Në rast se këta nuk arrin dot shkojnë pranë një filiali banke dhe me një kartë identiteti të regjistrohen në mënyrë që të jenë si thua të aksesueshëm, të njohur nga ligji për të bërë kjo pagesë, ata duhet gjejnë një mënyrë tjetër. Pra, nëpërmjet një vërtetimi, nëpërmjet diçka tjetër, qoftë edhe në formë e një shkrese, duhet t'ia japin para, sepse edhe një herë, ta njerëz tani në ditët e para të janë realisht në ditave. Çfarë kishin si para, ato pak para më njan, janë harxuar gjatë masës. I bëjmë pak llogarinë shtetit tani. Edhe është një stati që thot 79.1% e të punësuarve punojnë në biznese që kanë xhiro nën këtë 14 milionë e lekëve. Si e 99.000 biznese të tilla. Po. Si e gjykon ti qasjen e qeverisë nëpërmjet kësaj pike financiare të ndihmojë vetëm këta të punësuar? Ka ndonjë mundësi buxheti i shtetit që të siguroj para për të gjithë? Jo, nuk ka. Buxheti jon është, si thuash, BNU thyen kokën, sepse shumë gjëra kanë ndodhur. Mjafton të them që neve kemi një të ardhur të planifikuar për buxhetin e shtetit, sepse vetëm taksat, tatimet e furnizojnë ata e mbushin, prej rrotull 2.7 miliard euro nga tatimet dhe taksat në vit. Dhe në qofë se i bën një logaritje, do më në pjeston me 12 muajt, për masin mendoj që të mereshin diku aty tek të paktën 220-230 milion euro. Po që të marë, do shta edhe 10%, një shifër shumë e vogër, sepse që kemë bledhur nga tatimin një vjerën e shtu, që është tatimi 20% furnizon pjesën më të madhe të ambari praktikisht, asë një gjithë kemë bledhur, se s'ke bërë gjiro, ekonomia të kanë ngrirë, ke vetëm 2-3 sektorë që të punojnë, ke që të temë, mandrat ushqimore të rektohen, ke bujësin që ke lënë të lirë, shyshyr që ke lënë, dhe ke farmacit që të rektohen mandrat farmacenotike. Shërbimet e tjera kanë ngrirë, hiqë pjesën e telefonist dhe atë bankare. Në të kuptim, kjo pjesë të 200 milion euro nuk i kanë ardhur buxhetit shtetit. Pra, ku të digjej parat qeveria. Dakord e dyfishoj të pagesën, 260 mil lekët, si thua, të vjetra në muaj për këta njerëz në nevoj, po për këta biznese, por ka do të gjej parat për të mbajtur edhe paketat të tjera, sepse sa po e deklaroj kryeministri, sa po e deklaroj qeveria dje që do ketë një zgjerim të paketës financiare. Kryeministri dje foli me guvernatorin e Bankës Qendrore, Bankës Shqipërisë, dhe shumë mirë bëri, sepse kjo është një bankë e përgjeshme. Realisht, çfarë ka bërë? I ka thënë bankave tregtare, duke ulur edhe koston e parasë, që në momentin që kanë nevojë qytetarët, klientët tuaj, pra bankat tregtare, unë të jap para sa të duash, pa limit, i jep para. Dhe nëse e ke vënë re, sepse më njëherë ju si media do ta kishit kapur, një qytetar që mund të dojë në këtë ditë të këqija, të marrë një kredi, maskën e
ke parasysh në to filialet e bankave, mund të tërheqë edhe gjithë depozitën që ka, për një ditë keqe, e tërheqë. Po ama po të vinë gjithë qytetarët ta tërheqin sa do ishte kolaps. Në këtë kuptim, këto gjëra janë bërë, po çfarë duhet bërë tjetër? Duhet bërë nëse mendoj se po i përgjigjen dhe asaj pjesë të interesit tonë për pyetjen që bëre, krahas pakesës së luftës, duhet shikosh një çik edhe këto bizneset e tjera, sepse bollthe që kanë dhjam, po çfarë dhjami ngeli, domethënë iku Marsi. Këto biznese a kanë patur realisht bizneset e vogla, bizneset e mesme, nuk po flasim edhe për të mëdhajat, por kam përshtypjen që në fakt edhe për to, sado që shifrat ndryshojnë, situata është njësoj. A kanë patur mundësinë reale në një vit, nëse konsiderojmë të gjithë 2019-ën, me të gjitha kushtet, me të gjitha paketat, me të gjitha mundësitë financiare që ofron tregu shqiptar, me të gjitha vështirësitë financiare që i ka të pafund me tregu shqiptar dhe me të gjitha facilitetet dhe jo që gjithashtu shteti ofron për të krijuar dhjam, për të vendosur shtresa dhjami? Mendoj se ai dhjami është shumë shumë i kufizuar në ato kompani që kanë qenë të, si thua, të konsoliduara dhe që kanë krijuar një farë stoku. Po edhe stokun që e kanë, zakonisht biznesi shqiptar vepron duke mos e lënë në formën e likuiditetit. Likuiditetin ai e ka gjithnjë ofër të paguar në këtë para aset. Ofër gjerime të biznesit. Në këtë kuptim, ai dhjam praktikisht është vetëm në asete. Po ai që të kthehet pastaj në likuiditet kërkon realisht në pushtetin e bankave. Prandaj unë e përshëndes atë takimin e djeshëm dhe shpresoj që edhe nëpërmjet bankës qendrore bankat u jenë afër bizneseve, sepse realisht vërtet njerëzit në nevojë janë ke biznesi i vogël, pa punët që folur. Por ama ekonominë e drejton shtresa e mesme, e drejton ai biznes që kontribuon më shumë në arkën e shtetit. Dhe nëse marrim ato 99,000 biznese të vogla, ato s'kan dhjam, qatë do marrë dhjam nga pleshti. Por, ama 80% e këtyre të ardhurave që fola, 2.7 miliard euro në vit që duhet të mbledhë buxheti i shtetit, dhe të mos harojmë, Marsi ishte skandal, sepse ngriu ekonomia, duke filluar nga 10 Mars. Kështu mendohet paktën, shpresojmë deri në 15 ose 20 prill të jetë kjo pesa tjetër. Po çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që të mungojmë ty si shtet 350-400 milion euro. Ku do t'i gjesh këto para? Sepse ti pastaj është momenti kur do filloj të ta lehtësosh, ta heqësh këtë, ti do të duhet se zbën të pimosh ekonominë. Po, Fatos, janë gjithë ato investime, ke 1 miliard euro që mund të mos i mbledhësh do të këtë vit, ku? Në turizëm, ti e kishe si lokomotiv të zhvillimit. Që është industria më e dëmtuar nëse flasim për 2019-2020. Prandaj, mendoj se do të zgjerohen se zbën këto paketa fiskale. Fillimisht këta njerëz që s'kanë para sot, por nesër, jo nesër flas që nga 20 prill, nesër nesër duhet se zbën të mbajmë në këmbë ato shtylla ku mendonim se do esnim në sot edhe për disa vite. Dhe që do të krijojnë një dëm ndoshta ekonomik për vitet e tëra për tu rekuperuar. Po pyetja ime, ndërkohë që ti flisë sqaroje dhe ishte e pamundur që mos ti lindi kujdo. Po shteti, a nuk duhet kishte vendhja? Atëre, shumë bukur që ma përmende idenë e dhjamit të shtetit. Shteti nuk është se nuk ka dhjam. Në kuptimin rezervën tonë faktore e kemi. Po çështja se apo ta prekim në këtë gjendje lufte apo jo. Kemi 3 miliard euro dhjam të rezervës valutore, është punë e përgjeshme e Bankës Sonë Qendrore, ka mbajtur në, si thuash, atë kontroll inflacionin që është detyra e saj ligjore, por nga ana tjetër edhe na e ka shtuar këtë dhjam në forma të parave për një ditë të keqe. Si thuaç, ato që quhen muaj eksport. Pra, ne jemi në luftë tretë botore, sinqerisht, por ta zëm se do ishte një luftë me tanke me gjëra, do bllokoi vendi, ku do gjende para për të ushqyer popullatën. A do prekë 6-8 muaj, si thuaç, rezervë që quhet rezerva valutore. A duhet ta prekim këtë? Hajde të flasim të gjithë, sepse një gjë është të prekësh ajo që quhet zgjerimi fiskal dhe nga 69 që ke sot përqind të prodhimit të kompanisë, çfarë është diku aty ke 7 miliard euro borxh që kemi shpesh për borxhin. Ta çojmë nga 69 ta çojmë 74 që kemi patur apo 76. Pra të shtojmë edhe 400-500 milion euro të tjera borxh. Dhe kështu po mendon qeveria për moment. Pa do të shtojmë sepse miri ushqeve këta që janë ditë halli sot. Por nga ana tjetër çfarë do bësh me ekonominë tënde në momentin kur do lehtësohesh? Do të heqësh këto. Shpreson të jenë për 20 prillin. Pra të mos kapim edhe maj në këtë farë në karantinë dhe izolim. Ku jemi ka të ndisur. Jo vetëm ne, është gjithë bota në hallin tonë. Por ama çfarë do bësh ti pastaj?
si do ta ringreshti ekonominë. Njerëzit do duan të hanë edhe pas 20 prillit. Njerëzit do duan të punësohen, sepse ti ke me dhjetra mira njerëz që sot rrezikojnë vendin e punës, nuk kanë shkuar në punë. Mm-hmm. Ti e ke shumë të pakët punë nga kompjuteri, siç po flasim tani nëpërmjet internetit. Dhe nuk rrezikon si do ta zgjidhësh. Çfarë do bësh me fasonin? Sepse fasoni top top. Çfarë do bësh me turizmin, që ke investuar aq shumë? Çfarë do bësh me call center-a? Çfarë do bësh me strukturat e tjera të shërbimeve? Në këtë kuptim, unë mendoj se ndoshta duhet edhe për të prekur pak rezervën valutore. Që në këtë ditë të hallit të ndihmohemi të gjithë dhe pastaj duke filluar nga koriku shkurtit, koriku gushtit, do zoti dhe me turizmin patriotik që edhe Kosova të jetë mirë, 2 milion kosovarë të na vinë në brigjet tona, sepse do ka vordisemi me dhjamin tonë, meqense folëm për dhjam. E qartë. Ndërkohë ka edhe një lloj shqetësimi sa të kon duke dëgjuar edhe vendet e tjera dhe duke analizuar situatën i pjesë mirë shteteve kryesisht europiane, por jo vetëm, në gjithë këtë paketën e ndihmës ka përfshirë edhe median, e cila pas mjekëve është në radhë duke kryer punën siç ndodh gjithmonë, por në këto kushte edhe në këto vështirësi, në këtë rrezik. Çfarë mendimi ke, duhet jetë edhe media pjesë e kësaj pakete ndihmës ose të paktën të fillohet mendohet për të? Është domosdoshme, sepse media e ke partner tani. E le të lirë median që të monitorojë njerëzit në rrugë, që të thotë me kamerat e saj se sa njerëz po riskojnë veten e tyre dhe të tjerëve duke të hequr këto leje, pra e ftove median që të jetë partner me ty, duhet ta shikosh këto media. Kuptohet, jo të gjithë llojet e mediave janë aq kontribuese, por paktën mediat kryesore, mediat që ti ke opinionin publik të vendit, që ke ndjekshmërin, ti duhet në mënyrë të ndihmosh, sepse pothuajse është në 10%, është në 10%, diçka do thotë të jetë në 10%, 90% të kenë ikur parat në cilat financojnë zakonisht mediat kryesore të vendit. Në këtë kuptim, një pjesë mbështetëse në një ditë të mirë do në mënyrë të detyrueshme duhet ta shikosh edhe për mediat kryesore kontribuese të vendit. To media i kishte aleat në luftë, në momentin kur si thua hikën ajo pjesa më e madhe bombardimeve tymit të tymnajës së luftës, ti duhet shikosh këta sepse duhet të kesh dhe aleat të parë në rindërtim, jo vetëm nga tërmeti, po rreth parë në ringritjen nga gjithë kjo traume e jashtëzakonshme, qoftë psikologjike, qoftë ekonomike që po psikologjike. Qartë. Ndërkohë Fatos Lek nuk ka si e shtyn ditën aty. Më thën, ku konsiston veprimtaria brenda shtëpisë përveç se ti jesh në kontakt me informacionin? Mendoj se në lidhje me shërbimin që të ka bërë media, ajo e përgjeshme, ajo që realisht e ndjekin njerëzit, ajo paketë duhet të fillojë të mendohet nga qeveria. Dakor. Nëse e ke vënë re me kujdes edhe në promocionet e djeshme, kryeministri i vendit e la të hapur mundësinë që diçka të bëhet dhe për media pa e përmendur shprehimisht. Por mendoj se për median e përgjeshme, për median ta quajmë me një fjalë partizane që ndihmon në transparencën e gjithë këtyre masave dhe të kësaj lufte, është mirë që të ndihmohet. Duhet mendoj brenda pak ditë sepse erdhi 20 prill. Erdhi. Fatos, ishte shumë mirë edhe ngrohtë në një farë mënyrë ta dëgjoje këtë opinion shprehur nga ty si ekspert ekonomie, edhe pa diskutim që na vjen mirë teksa e dëgjojmë që ndajmë të njëjtin mendim edhe qëndrim për sa i takon kësaj situate. Të falenderojmë shumë edhe besoj që do dëgjohemi prapë në vim. Po, edhe teksa do shohësh. Kemi mundsinë të këto. Patjetër. Bllokim të jetës ta zhbllokojmë sa më shpejt. Dhe teksa do shohësh edhe këtë segment në YouTube, Fatos do e kuptosh që nuk e përgjigje pyetjes sonë të fundit. Na ke borxh një përgjigje.